Kreu i tretë, Tetopoli ishte ullur për ndritare sa hapur një këthin të këndshme nga nga e pasme shtëpis e cile shërbente një kosisht si dhomë gjumi, dhomë buke për mëngjes, drejke darkë dhe si bibliotekë. Puhia e mbëlevejërs, qëtsia paqituese ajerit, aroma e luleve, zukatja në nëritse e bledve, kishin ishtë bërë të gjithë të së bashku punën e tyre e, tani që tomi omi erdi t'i paracitej, ajo pokotej me shtizën dorë e me macën për e her. Syzet i kishte ngritur për siguri mbi flokët e thingur, nuk e vinte në dyshim që Tomi ja kishte mbathur me kohë. Ndaj u shastis kur e pati vinte si zogu në Pa ju dridhur qërpiku a i e pyti, teta, të i kitë luaj tani, ka i shpet? sa ke bërderin tani. E mbarova krej, teta, Tomi i lërë gënjesht të ratë shumë, se nuk kam nerva. Së të gënjit, teto, mbaroj vërtet. Një fjalë goje nuk e beson të ka i, i teta poli vajti për jashta për të parë me sytë vetë. Sikur edhe një e pesta fjalëve Tomi të ilte e vërtet, ajo do të kishte qenë më se e kënaqur. Po kur e pa se si gjithë gardhi ishte lyer dhe jo vetëm lyer, po shkuar dy e tri duar, e sikur mos që mjaft kjo, edhe me një viz boje në shesh për gjatë gardhit, asa i mbeti fjala në gryk. Dal, dale për kokën time, çemërt i kësaj. Kur do ti Tom, punon jo shaka. Por pas një çik e zbuti lëvdatën vetëm se për të dashur rallë të kdo. I këta një të luash, edhe sa kënë se mbëhesh prap firar, pa ta mora shpirtin. A që ja rëmbe u zemërn të etos kërëve për atomit, sa që e mori djalin me vetët e bufeja, edhe i zjodhi një mol të bukur, të cilën jadha vetëm pasi i mbajti një ligjerat fërmëzuese, ku flite i rëth knajtësis që bëhe i djetë fish, më e lartë e më embel, kur fitohet me dirësën e balet, e jo me pa udhësit shejtanit e mbyllim thë një thënë një optimist nga Biblia, nërkohë që Tomi grep të një copë petull nga bufeja. Pastaj, a ju sul të dilte, kur në kryet të shkallve që shpinin nga jashtë në dhomat e katit dytë pa sidin, e veç kur frutruan po platë bërshëri. Sidi nuk ditë dhe ku të futë e më, para se të të polit të mlitë të vetën e të rëndim, a i kishë ngrën një gjasht a shtatë mjera, kurse Tomi që hedhur mi gardë, ishte bërë veri. Derë zdo the që kishte, për ati si koha kur binte andej, Më në fund do qetësua, tani që i lau hesapet dhe mesidin, për spion lëkun e perit të zi. E ci ana shë anas shtëpi vëngjitur e dollë një rogis tërbalt që kalon të pas talës ku tezi e të lopet. Tani s'kishtë e më rëzik se mos e kapnin dhe ndëshkonin, u këthy atëherë për nga qendra e qytetit, ku tashmë janë rështuar formacionet e djemve që bëshin gati, si që kishin rënë fjallën për betej. Generali njërës për i ushtrive ishte Tomi, i tjetërës shoku i ti i ngusht, Joe Harper. Me rëdveshë që të dy komandantë me namë nuk dinjonin të zbristin vetë në fushë të betejes. Dhe tyrë që mbejt e zara vëtë por i drejtonin veprimet të luftalake nga një bregore lartë dhe urdrat i përsilnin në përmjet adjutantësh. Pas të luftime shtë ashë pra dhëm për dhëm, ushtria Tomit kori një fitore të bujshme si u numruan të vrarët e u shkëmbyen në robërit e luftës, u lidhë marveshja për mos marveshjen e ardhshme dhe u caktua dita e betejës. Pas kësaj, të dy ushtërit u vunë në dhe marshuan tutje, ku se tomi e të si fili vetëm rrugës së shtëpis. Nërsa po kalon të nga shtëpia Gjef Thecherit, pa në kopësht një vajst të pënjohër, një voglushe sy kaltër e flok verdh, me dy gëshetat gjatë e mjë fustan të bardh vere, mi paliqetat e qëndisura. Heroisa po kurëzuar, griti duart lartë pa e shkrepur për njëherë. Një farë e me gjera gjerë aty më e mërësti, u tret palën nam e nishan. Pat pëndehur se donë të si i marë, e kish juajtur lektisje zjarën e shpirtit ti, po tani e kuptoj se gjithë shka pas këshën një flusë kësa puni. Muaj të tërë i qenë dashur t'i fiton të zemrën, es kish një avë që ajo i tha po, edhe e bëri më të lumturin e më krenarin djalë në botë, por vetëm për 7 ditë, të shkur të rasi 7 orë, sepse tani, ah, tani, ajo i doli li zëmret për një vendë, si shdelderet kalimtari që e stërhuam vetëm një natë më parë. E kundroj këtë ëngjëllë pa njohër më sytin zarë, gjerë se e kuptoj sa jo e pa. Atëherë o shtirë si kur asë që e kishtë e vënë në refare, edhe fillot shesë mënd duke bërë loj loj numra kalamanësh, kok, që ti hipte në që ti binte sa në sy. Mirë po mundë në mes të këtyre për leqeve të qartora vurire, si që ishte vertikal që me kokë poshtë, se vajza u këtyre në shtëpi. Ate e rendi të gardi kopshtit dhe vari kokën e pizmatuar, me shprej se ku shedi ajo rinë të dhe ca. Vajza stepi pakës në shkallë, por pas e ju drejtu a derës. Tomi se mbajti do të një pëshërtim të thekshme, kur kë mbaj saj e vogël shkeli pragun. Mirë po po në qast, tyre i ndriti hareje, sepse parasit i hundë dhe nga sytë, vajzë i kishte hedhur për këthej gardit një lullë më në shakje. Djali rendi e brigartit dhe ndali nja 2-3 hapa lërg lullës. Vendosi dorën si strejt një sy, gjoja se kishte vënëre dike poshtë rrugës, këputi pëste një fje e kasht, e vuri në majtë hundës, hodhi kokën pas dhe u rek të mbante në drejt pëshim, duke jo afruar pak e nga pak e me zigzake më në shakjes. Më në fund, ulimit të këmbën zbatake e si e mbërthe u lullën me gishtë të një të shkathët, rëndi hopëthi edhe u shduk pas cepit të gardhit bashk me prejnë e qmuar. Po ju më gjatë se një minut, ajca sa ju desh për të mbërthyër manushaqen shachen brëndër gjaketës, pranë zemrës, ku shedi e vurje dhe pranë stomakut, pasi nuk qëja që i fort në anatomi edhe stërhullimet së pare i kishtë të qefë. U këtu e prapë dhe ju vartis gardhët me numrat e ti, deri sa u erë, por vajza nuk u dukë më si dhe qoftë Tomi nuk u dëshpërua, sepse më barnë të shpëresa që vajza do t'ishtë e diku prapa në një dritarje, duke ja përfidhur gjestet të kalorë Më në fund nga u më dyshës për në shtepi, me kokën plot ndërime të ambla. Gjadarkës ishte aq në qef, sa që të të polis për e kupton të që kishë hi për djalit. Hëngrit sa të sharat mira, se i kishte e gjuaj të orsidit me gurë, por asus kuq, asus verdh. Bërit vjetë të shqerë mundën hund të tezës, por ajo e diktoj ja tha u gishtat. Të të posidit, pësë si e kërcet ti kur vjetë sheqer, tiri aj. E posidit nuk ma hash shpirtin si ti, pos të ruaj të unë, ty të metën duart në sheqer, kështu tha jo dhe i në gëshin. Sidi, i lumë tërë që nuk u zonë të ta prejkë të njëri, zjatë i dorën drejt vazës e shikjerit me hundër për pjetë, si ta kishtë të nëzjerë tomin një është uftimit. A i cak të jërë plasja. Pa jo që Sidi i shkanë gishtat dhe vazoja arau bë copë Tomi u shkrik nga knajtësia dhe nga nga zëlimi as nuk e hapi gojen. Prit të presim sa dvi të etoja të shoha tanë, tha me vete. A i s'kishtë për të folur fare, vetëm kur të pyesnin, po. E atëherë do t'i bëjë zëmë malme, me plumbin, me djallëthin e lastuar që do të zdrugohe pakës. S'po e mërën të vëndin nga hareja, kur e ardi brënda zonja plak, që me të par dëmin, rrufe zëmërimi, shqitoj nga gjyslygët. Prit tani, tha me vete Tomi. Mirë po befas, u gjendë në sheshë. Eshu plaka po mataj të qelonte edhe së dydi, atëherë briti. Po dalet e to, se ma veshë mua vazon e theosidi, të të poli e humbi fillin për një qast. Tomi priti që ajo të dikshtoha e t'i kërkon të falje, por sa po jerti gjuha, ajo tha. E mirë dhe mirë, me ty zvete datëska kotas njëherë. Kushe diqë ke kur disur kur kisha këty është minën të njëm njërën të, vetëse përsta e vrau nërgjegja, edhe u doqë që ta merte me të mirë qunin, mirë po bëmi njerë pishman. Kjo zbuti do tosh të pranon të gabimin e vetë, diçka që shkon të kundë regullove të disiplinës. Heshti pra dhe vazhdoi punën e saj me zemërthyer. Tomi u shtruk në një qoshe që ta pinte në qetësi kupën e dëshpërimit. E dinte që tezja që aq e penduar sa për pak do t'i binte në gjunjë, dhe kjo sikur ia bënte brengën të këndshme. Nuk do e jepte veten kurse si, nuk do luan të vendit. I ndjente vështrimet e saj të plotura por e bëri zemrën gur. Ja tek e shëmbullën te veten duke vdekur dhe tezen që i përkulej mi kok, duke i lutur me përdollim ta falte. Ti thoshte qoftë edhe një fjalë para se të vdiste, por ai kthehej nga muri dhe jep të shpirt pa thënë atë fjalë. Si të të vinë të nësajet herë, ose të këndzirë në vdekur nga lumi me krelat, ujë, zemrën të soptuar, që më në fundë kishtë e paqë. A i do të këpute i mishpirtin e vogël, e lotët të të vjenin qurë, e do të i të madhet që djalin të jakëthen të prapë se s'do e shante, e s'do e rrite kur më. Mirë po djelëzju, me i tiftot akull nuk do t'luan të më asë këmbë, as, as dorë. Se vojtet e ti këshin sosur njëre mirë. Ja, kështu po ju shkjenë ta i ndjenjët me ëndra që ja solën lotët mund në grykë, aqë sa me zikull tite nga gulqimet dhe sytë i në në turbulirë dhe kur puliste që palat lotët i gërmisëshin faqeve e i pikonin nga maja hundës. Fisnik fort, po i duke i kylle dhe atim djenja shvinore, nuk do të lejon të kur as një gzim të kësor, sa të dvogër e të lirë të vindet për zjemete. Dhe vërtet, kur hovi përënda ku shërira ti i meri, si e daldisur, gzimi që u këtu e prap nga fermën në shtëpi pas një vizitet mërzit shme për një jave të gjatë sa një vit, a ju qua edhe u tret në rejtë të zesat të rishtimi nga njërder, sa po që a jo hyri si reze gaz plot djeli nga dera tjetër mori të shëtisë të larkë rrugit sa fe ku më lidhëshim sa ku nishë për të luajtur në vëndet shkrejta e të ngrysura si shpirti i vetë. Në bërgë të lumit pa një trap që eftoj me vetë e ti, e vajt e ullë në një cepë, duke soditur ditur zëmti në ujrave pa anë pa fundë, veç me i dëshirë në kërëror, të mbyti në rrumi në thellë kja të qastë, pa marveshja. Pa kaluar ropati dhe do mos doshme që lyp natyra. E pas të ju kujtua lulja. nga gjiri dhe brenga me fort e roniti kur pas e si që vyshkur e tharman u shache po ajo do të kujtoj i valë për te. A nuk do t'i pikon të në shpirt kur të mëson të. A nuk do t'shgrej në lot, e nuk do të t'përvloj t'i gjithë të krahët në qafë për t'a gjetsuar. A Apo do t'i këthen të kurisin eftot atësar, si që bërn të gjithë kjo botë shpirt kazëm. A që fort e njëthën këto laftarirat ëmbla, sa që ju jo këthy e ju jo këthy e gjithë një më njëra nga këndet ndryshme, gjersa u apju u lëngun, me në fund pësh Aty nga ora 9 të gjysëm për për kaloj nga rujica shkret ku banon të e pa një ora ma gjë plot. Dani një dhe të mbajti vesh. As piptim, as gjë për gjëje. Vesh një fener, ndrisë të zbet për një dritarje në katë dytë. A tjë ndodha ja jo kërjes qëllore, ka përce u gardhin dhe u vodhë me spemve të kopshtit. Deja risa mbriti në dretare e vështroj një copë herë të gjatë me fërgullim. Pas ta ra në shpinë për tokë, mu poshtë saj, dhe duar që mbanin banin fort më nushashin e gjorë, i kryjtsoj mi kërëror. Ja, kështu du t'jep të shpirt mi dhe neftot, i pas tre e i pas shok. Kur një dorë, zdo t'ja tërë të djerë se t'a akull t'a mi balë, kur një mikë, zdo t'i ja rrim të dëmshurisht mi kokë në qastet e agonisë të zesë. Dhe kështu, do t'a gjenë t'a jo, në mëngjesin e larë në dritë. O, a do dërë të një lotë kulluar mi trupin pa frymë? a do të një herë nuk e këtjet të njomë që u këput ka qëmë zërish në mes, për i fasuab dëritarja. Zërri që jeri një shërpëtorje për dhosjat që si qelore, dhe një kovë me uj u zbras mi martirin e dërë në shesh. Heroi, i lagur gjërë në palcë, kërceu në këmbë me i britëm të shulluese. Aty për aty diçka fëshilu si u predhë në ajerë, e pas të ju dëgjua një krisi e gjamje e të tasharit mbytura, në që një hi e vagullt, flëtoj mbikardhë dhe u avullua në erësirë. Skaloj shumë dhe Tomi, i zhveshur gati për të futur në shtrat, po vështron të në dritën e qëriot robat e vetët fliqura. Si i doli gjumi, tha një herë t'i lëshon të në një kunjë, kur pas sytë e gërësuar të Tomit u gëzua që s'kishtë ha përgoj. Tomi u këthy matan dhe mbjullisyt pa po u bezdisur shumë me lutin e mbrëmjes. Si e mbajtë e shënim me mënd.